Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Sot do përgatis një recetë të bukëve, e cila me vërtet ja vlen që të provohet. Pasi bëhen shumë të buta dhe kjo recetë nuk ju dështon dhe është ideale edhe për fillestarët. Vazhdojmë së pari që ta përgatisim brumin. Për këtë bukë do përdorim edhe qumësht, një gotë 250 ml shë me qumësht, por duhet të keni kujdes, qumështi duhet të jetë i vakët, jo shumë i nxehtë, sepse do e prish majën e bukës. Në të njëjtën sasi, 250 ml edhe uji duhet që të jetë i vakët. Që maja të na aktivizohet më shpejt, do shtojmë një lugë gjelle sheqer. Tani do shtojmë majën e bukës dhe unë po përdor një lugë gjelle ose 10 gram maja buke të thot ose plugur, por mund të zëvendësoni edhe me maja buke të thjesht duke shtuar 20 gram. Shtojmë edhe përbërësit e tjerë, vaj 100 ml ose një gotë qaj dhe e matni me vaj. Dhe të brumi dhe shtojmë vetëm një të bardh të vezës. Të kuqen e kam lën anësh, kjo do na nevojitet më vonë për lyerjen e bukëve. Shtojmë dhe një lukë kafe e kryp. Përzijem edhe një herë të fundit për para se të ashtojmë mielin. Vazhdojmë tani që të ashtojmë mielin, si gjithmonë mielin, pak nga pak dhe duke e kontroluar. Dhe do na duhen dikon prafërsisht 700-800 gram miel për të formuar brumin e këtyre bukëve. Vazhdojmë tani me dorë që të formojmë brumin. Brumi është formuar dhe mua më janë dashur 850 gram miel për të formuar këtë brum dhe do vazhdoj që të ngjesh brumin edhe për 2-3 minuta tjera kështu, pasi këtu qëndroni gjithë sekreti brumeve të mirë të ngjeshja. Sa më shumë që ngjeshet, aq më të mira bëhen. Brumi është gati dhe duhet të fitojmë kështu një brum të mirë, të butë dhe të lëmuar. Mbi brumin do mbulojmë dhe do presim për 30-40 minuta. Brumi të pushon dhe të dyfishohet mirë. Pas 30 minutave, brumi është aktivizuar mjaftueshëm dhe është gati edhe për të punuar. Por për para se ta marim për të punuar, do bëjmë kështu që të largohet ajri tepërt që është formuar në brenda të brumi. Në vendin e punës, do shtroj miell për para se ta marrë këtë brumin për të punuar edhe njëherë. Vazhdojmë brumin e ngjeshëm edhe njëherë dhe do vazhdojmë që ta ndajmë në kuleç të vegjël. Pra brumin në përtit ka dalë shumë i mirë. Kjo do në thotë se dhe bukë do në dalin të mira. Do në dalë kështu kuleç të vegjël, po deshët mund t'i bëni edhe më të mëdhaja, për u të i bëjë kështu në kuleç më të vegjël. Do shtroj edhe nga pak miell dhe do vazhdoj që t'i ngjesh edhe njëherë, duke ja vëdhën formën rrumbullake të mirë dhe të lëmuar. Kështu në këtë mënyrë. Në total, unë nxora 9 kuleq nga kjo brum dhe tani do kthehemi të kuleqi i parë që kemi pregatit dhe vetëm kështu me duar dhe shtypim nga pak në formë vrëmbullake duke e qelur pak. Pra vetëm me dorë, kështu letë. Tepsin ku do i rendis bukët kam shtruar letër për pjekje. Vashtojnë kështu i shtypim nga pak dhe leht njëherë të gjithë kuleqt dhe i rëndisim në tepsi. Kështu bukët e pregaditura do i lëmë që të pushojnë në tepsi edhe për 20 minuta tjera të aktivizohen mirë, mirë për përmbi do i mbulojmë një peqet të pastër kuzhina. Tani pas 20 minutave që janë aktivizuar bukët pak, kështu leht me gishta do i shtypim nga pak duke bërë vija. Të ku
që në vezës që larguam anësh që nga filimi, për te ku që e vezës të shtoj pak qumësht, dikon një deri në dy lukë gjile. Të përzije mirë që të bëhet bashk e ku që e vezës me qumështin. Dhe me këtë përzijerje, tani do i lyem të gjitha bukët për mbi. Pashdojmë tani, i lyem kështu leht bukët për mbi. Pra shpejt, leht, receta perfekta, që nuk ju dështon asnjëherë. Mund t'i lini kështu si janë, ose po deshët mund të shtoni nga pak susam. Unë do shtoj kështu nga pak të pjesët këtu në mes. Ndërsa tani në furt të nxehtë, 220 gradë, duke i pjekur bukët dikon prefërsisht 20 deri në 25 minuta, gjithmonë duke i kontrolluar.